Në prag të kremtimeve të vigjilje së festës së Krishtlindjes së arqipeshtëve i Tiranës, Durrësit i Mzot, George Frendo, po i drejtohet të gjithë besimtarve dhe popullit shqiptar. Ndjekim disa çështje nga mesazhi që ai po jep në katedralen katolike të Shëmpalit në kryeqytet. Por, ka qenë edhe rast që shumë njerëz shqiptarë, si edhe të huaj, të tregonin solidaritetin e tyre me ata që kanë humbur një ose më shumë persona të vdekur në rënoja, dhe me ata që kanë humbur shtëpin. Ne, si kish katolike, por jo vetëm ne, jemi duke ndihmuar shumë persona që po vuajnë pasojat e tërmetit. Sot, nga Grashdi, Jezusi fëmijë, i jetur dhe lakuriq, në kujton fjale që ai, si i rritur, në tha, pata uri e me datë për të ngrenë, isha ishveshur e me veshet. Do shta shumë për jush, të dashur të lëshgues, ndërroni të largoheni nga Shqipëria, por ndërroni ma shumë të kryoni një Shqipëri ma të mirë. Vlerësoni ma shumë gjerat e bukura në këtë vendë dhe të paret e bukura që keni trashguar si popullë, dër të cilat sot përmend veçanërisht solidaritetin që tregoni në rast fatkeqësie. Nga Grashdit, o Jezus fëmi, hidhe shikimin të mbi Shqipërinë, dhe ne, të dashur vëllezër e motra, le të vendosim shpresën tonë në atë që, si i rritur, ka dhenë shëndet atje ku nuk kishte shpres për shëndet. Ruaje, o Zotë, Shqipërin tonë. Të dashur të leshikues, ju uroj për zemërsisht gëzuar Krishtlindjet e gëzuar vitin e rinë.